Numri mësuesve me Covid dhe që aktualisht janë të gjithë në karantinë është i lartë tek Emin Duraku, por oborri i shkollës është i populluar me prindër e nxënës si çdo ditë tjetër. 5 mësues dhe 3 punonjës ka rezultuar pozitiv për Covid-19 në shkollën 9-vjeçare Emin Duraku në kryeqytet. Ndërkohë, 29 mësues të tjerë janë në karantinë dhe gjatë ditës së djeshme janë ushtruar tamponet. Por pavarësisht këtyre rasteve të infektimit, mësimi në shkollë vijon normalisht dhe 29 mësuesit e karantinuar janë zëvendësuar nga mësues të tjerë. Në këtë shkollë studiojnë rreth 1400 nxënës. Më parë një pjesë e godinës u prek nga tërmeti i 26 nëntorit. Por këto infektime kanë ngritur shqetësimin tek prindrit, të cilët çdo ditë sjellin fëmijët në këtë shkollë. Më me morën vesh nga televizioni, se nuk e dinim. Hajde ne. Ju kanë informuar asgjë drejtuesit të shkollës? Jo, fare. Edhe sa kur i pyesnim, jo, s'ka gjë. Ka qenë një Emin Duraku në firë, na thanë. Po tani frika është, çik me kujdes edhe, po do të sillim se bashkohet si lëm dot. Po frika është, po në përgjithësi janë marrë masat, besoj, mesa kemi parë, masat janë marrë. Po ato që kanë infektuar janë nxënësuar, mesa din. Tash një fash që si jemi kemi, po. Po ndihem shqetësim, po do, nuk e dihin, a rujt zot. Smundja sa kullon, çat bën tash. Tën kushtet. Keni përmendoni më mirë shkolla apo mësim online? Më mirë vazhdoj shkolla. Nga ana tjetër, Ministria e Arsimit po trajnon 17.000 mësues për platformën online të mësimdhënies, në rast se do të kemi infektime në masë dhe përkeqësim të situatës. Më datë 23 tetor përfundon trajnimi i plotë i mësuesve.